7 miliard njerëz me miliona dëshira veç se cëri pitine. As njani që ka përgjigje për tjetëri. Si cëli janë veti, pin veti, frimon veti, martohen veti, kryon gjëra në veti, ka urejtjet në veti, Allahu gjitha krejt kujdesi për to. Jo vesh njerëzi, sa me lache, sa me lache në qilë. Po shtetë palqie që ka thonë për nga mberi Alehi Sarat e Selam, s'ka një plan, vetëm se në ta ka një me lache, onë se ishte në ruku në kom. Po sa gjin, po sa kavsh, lezer, në bitok e në nuj, sa insektet, sa gjërat e cilat janë si bimët, zë s'ka në shpirt, fare. Këtë Allah gjela i rritë në kujdesin e vetë, në dozën e vetë, në masën e vetë, si cëlit ja jep kure ka pos vakti. Kjo dhe zërë është Rabbul Alemin, Rabbul Alemin, Rabbul Alemin. Rab është i forti, El Khaliq kryusi, El Hayyul Qayyum, i gjallë është vetë dhe me ta rri gjallë gjdo gjallës. El Bari El Musawir e kryon tamam dhe e pamjen. Për shembull, ai e krijon masën ja jep, surën ja jep dhe ja jep tamam. Ja jep tamam. Çka do mund tamam? Shikoj vëllazër, gjithçka në vendin e vet. Andaj Allahu te bareke ve teala në Kur'an ka thënë wa fi anfusikum afala tubsirun, si duni me vërtetu Allahu xhella xhelalu dhe fenë e tij, kjo në vetën. Çfarë ilmi i madh është vëllazër ky sinj që është krijuar? Ky si? Çfarë ilmi dije absolute është ai që e ka formu kështu njeriu? Është elmi i madh, pa model para prak, pa model që e ka marrë dikan. Ai i cili dikan e letë devijuar e dikan e udhzon, dikan e bën të lumtur e dikan e letë mjeruar, ai është i cili dikujt i jep pushtet e dikujt ja merr pushtetin. Shikova se këto rabbi ban. Wallahi nuk ka dikush në krims pushteti më shumë se dikush tjetër, vetëm se me lejen e Zotit xhelel xhelal. Ai ja ka dhënë. Aja ka dhënë pushtetin. Nuk ka dikush që për shembull urdhri i tij zbatohet e i tjetrit nuk zbatohet pos me lejen Allahu te bareke ve teala. Çfarë krimi është me adhuru dikan përveç këtij Rabbit ma te bareke ve teala? A dhe Allahu gjë ka dhënë fund se fali. Shirkun e madh se fali. Qysh kit që to të mira ti i marr pi atij. Ai vazhdimisht rri ti e gati. Ai ti jap kit mira çka ti duan. Kit pengesat i largon. Edhe në fund ti shkon i thu dikujt faleminderit ta. Tjetra. Allahu ka thënë inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi. Allahu s'fal mi bashkë katina. Çish? S'ka mundsi vëllazë. Këtë të të mira i merë për dikujt, i cili në minut më të vogël, në dakik, të rigati, këtë që ka të duhet, ajta ka donë eksistencën, edhe ti shkon i banë sejtë dhe dikujt tjetër, i thu dikujt tjetër, ti na ka donë shka halal, shka haram, shka mundësi. Emri rap përfshin kudretin e plot, s'ka di shka që ka i thotë, s'muj, hasha vë kella. Pastaj, përfshin rahmetin e madhë. Që në lezer, sa gjërat e timrejna funksionojnë tani, zemra. Apo, krejt ato senet zët funksionojnë, mirë po ti nuk i njën ato. A ki pa shpesar kur smuash, e njën zemrën, si rahma shpejt. Pse? Nga se diçka nuk në regu. Dësa në gjendje normale, gjendje normale ti, zemra punon atje. Qon gjak, ben gjak, qarkullon, dërsa ti këtus nuk njën kur gjo. Pse? Ta ka siguru, ta ka mbrojt, ta ka bo në një vend që ajo të punoje, amo ti mështë të angazhoje. Ti mështë të angazhoje. Me bo ti non stop, më umor me zemrën, ti së në mirë është me kur gjatë tjetër. Pitu të zmës përnalët. Allah e ka bo mështë anish që të vazhdojsh, që së në vazhdojnë. A dhe kanë thonë shumë prej se lefit, për i rahmetit Allah u të madhë është që na e harrojnë avdekjen. Pjesë, rahmetit. Nuk ka dikush që shahët ma shumë se sa Allahu. Nuk ka dikush që shahët ma shumë se sa Allahu Gjellë Gjellalu. Thojnë për ta që ka e vlatë, folëm na. Që ata se ka e vlatë, ka fmi. E do peton ka thonë kanë gruja. Allahu është i pasën nga jo, që ka i përshkuen zulum qarë. Mirë po që ka ndohë vëzër? Kini pa vëzër ne i vëshim raport njërzor. Kër prishmi me dika, na i ka prish dikush. Vallajbe, takimin e ditë së mban sabër për jadhon një qere, mi kalzu që hej, si jam bashkë ashtu që shina konë. A i bambaki 20 vjetë u ka një mirë. Njëherë ta ka prish. Njëherë ta ka prish. Së në banë sabër, i shkel 20 vjetë, pa i adhonë dë një shatë, nëse si thue, i jep i sharet, edhe kur ti folësh, ej, si jam unë e mirë. Pro, tash, jena prish dishka. Pse? Se na jena zulum qarë,
ignorant, dëgutshëm, kretë cilësi që e ka përmendur Allahu xhallahu ala. Mirë, Allahu xhallahu ala ka kriju njeriu, ja jep bukën, ja jep ujin, ja rrun shnetin, ja jep ketë. Pasaj që ki thot, kjo i dopt, Allahu nuk ekziston, Allahu nuk mjep muhe, a i smëriton më adhuruhe, a i ka gjallë, a i ka e vlad, a i ka gruje. Allahu a i thot, a po tasha, s'ka më buk. Jo, kundras. Ja rrun shnetin Allah. Ja jep Allah. A do Allah, Allah më shumë. Në midis anijës Allahu që e ka përmen, kur të frinë era, ato o zot, lutën sincerisht, Allah i thot, kada, kada, ju 50 vjetë mu më kini bo shirkë. S'ka di, unë jam rab. Unë jam rab. Unë të më kujdes për ti. Andaj e lezër për shemë, nuk funksionon Allahu që funksionojnë ana. Në e në të gutëshëm. Nuk shumë e gjunë a njerë e minja, a nuk e gjunë. Ajo zot, ajo zot i dina. Aja ka kryuë. A i bindet as i bindet, është raport me sti. A i në fund, ndoshta e djekë. E djekë e përvlën gjenem. Ama, këtë dunja i jep me hangër. Se ka, është rab. Ajo është me rëbub. Ka pa tjetër nevoj për një kujdes nga Zoti vetë e bareke vetë ala. Ya malikal mulki ya wal ashku.